Në mbetën. Jemi vazhdu me rrjedhën e programit ton. Fundi vitit, çfarë do të sjell tjetër? Është një kronik që e ke përpunu, në fakt. Është një material që e kom bërë me shumë qef dhe e kom përjetu kështu për shkak se po i përshtohet të festave të fund vitit. Dekorimet e qyteteve, vendeve, fshatrave. Po, patjetër, dekorimet e qyteteve, vendeve, fshatrave duhet me tek që janë bërë tre komunat në perëndim në të vendit ton, Gjakova, Dyqani e Joniko. Do të këtyre ditëve të fund vitit duken akoma më bukur se zakonisht, kështu që kemi pas edhe mendime të shtetarëve në këtë material të përgatitur. Ka presim për vitin 2023, por qytetarë vinë edhe me disa komente për komunat dhe zbukurimet që janë bo. Atëherë falëndjekem. Rrugët e sheshet e qyteteve të mbushura me ndryqim festiv, për fund vit janë domosdoshmërisht arsye që njerëzit të nxiten, që veçanërisht mbrëmjet t'i kalojnë jashtë, qoftë për shëtitje apo për ndonjë pije të ngrohtë. Viteve të fundit, Gjakova dekorohet veçanërisht në qendër të qytetit. Parku, para Pallatit të Kulturës, kthehet në një ambient magjepsës, netëve të fundit të dhjetorit. Muzikë, pije, ushqime, takime miq e shokësh, mënyrë ideale për të vlerësuar se si shkoi një vit e për të bërë planet për vitin e ri. Pritjet për 2023-ën janë të mëdha. Qytetarët e Gjakovës urojnë që viti që vjen të sjellë më shumë të mira. Ne sot jemi dalë me gëzu fëmijët në Gjakovë me familje. Dhuratat janë gratis. Kemi shkëpë për 2-3 thas dhurata për të gëzuar fëmijët. Ju uroj të gjithëve këtë vit sa më mirë e pritshit Krishtlindja dhe vitin e ri me kum keni qef ju. Unë besoj që edhe uroj që në vitin 2023 për qytetarët e Kosovës, po në veçanti për qytetarët e Gjakovës, që të kenë mirëqenje më të lartë, që të kenë më shumë vendet punës, që të ketë zhvillim ekonomik më të madhë, natyrisht zhvillim të infrastrukturës, projekte të reja, prej të cilave do të përfitojnë qytetarët dhe mirëqenje më të mirë. Dhe drejtë më thonë jam shumë i lumëtër edhe shumë i knaqen me këto gjera që pëndodhe në Kosovë, me këto atmosferë, se drejtë më thonë në Kosovë e kësi senë nuk ka, e në Zvicër në falë, edhe jam shumë i lumëtër që jam shqiptarë, edhe që jam për fund vitin në Kosovë për këto festa. Edhe jemi krenarë që jemi shqiptarë edhe njëherë, amu isha Allah bëhet mirë. Faleminderit. Drita dekoruese në pritje të vitit 2023 janë vendosur edhe në një pjesë të Deçanit. Banorët thonë se dekorimi i këtij qyteti është modest, megjithatë e vlerësojnë përpjekjen. Edhe deçanasit urojnë për vitin 2023. E sfida më e madhe konsideroj që për Kosovën ka qenë largimi, emigrimi i trive, sidomos që kanë ndonë Kosovën edhe kanë emigruar në shtetet e Evropës, për një jetë më të mirë që kjo është diçka që nuk na ka pëlqyer askujt në Kosovë. E për vitin 2023 uroj që së pari të kemi shëndet, kemi dashurinë njëri tjetrin dhe të ketë sa ma shumë vende të reja të punës për të rritë, po për gjitha ta që jetojnë Kosovë. Shfrytëzë rastin me qenë se jemi në prakë të festa, ju uroj festa të fund vitit gjithë qytetarëve të Kosovës, gjithashtu bashkëqytetarëve që kemi një numër të konsiderueshëm që janë të komunës Unikut edhe që kanë ardhur dhe pritet me ardhje, uroj që të kalojnë sa më bukur në familjet e tyre dhe të kenë shëndet dhe gjitha të mira të njëjtë. Mesazhi për 2023, inshallah edhe më mirë kryetari bën punë sikur s'ka bërë deri tash. E urime festat e fundvitit të gjithë shqiptarëve kudo që janë. Edhe këtë fund viti po shihet se Komuna Deçanit të ka bërë një dekorim apo një ndryshim të qendrës së qytetit që për ne është normale dhe mendojmë se nuk është ndonjë kosto e teprume apo një dekorim e teprum, po një dekorim modest
edhe pse çmimi nuk e dim sa ka kushtu, mirë po besojmë se është e mjaftueshme dhe e nevojshme për ndërkrime të tilla. Ky fund vit që po mbyllet me këto ndërkrime, do thotë po tregon që ky vit mes ecë me shpresën që viti i ardhshëm të jetë një vit më suksesshëm për zhvillimin e Deçonit dhe urojmë që të kemi zhvillim më të madh në ekonomik, si dhe mas në fushën e turizmit, po të kemi një qytetari aktive, apo organizatat e shoqërisë civile të jenë më aktive, në çështje të cilat diskutohen në komune dhe merren vendime për qytetarët e Deçonit, për interesat e Deçonit. Pra, urojmë që viti i ardhshëm të jetë një vit më i mirë sa ky që ishte tash. Ndërkaq, komuna që njihet për bjeshkët dhe malet e bukura, e që tërheqin vizitor gjatë gjithë vitit, është dekoruar vetëm në qendrën e saj. Uniku me më pak gjallëri se qytetet tjera të Dukagjinit. Megjithatë, ka shpresë e pritje për vitin e ri. Qytetarët e atjeshëm kërkojnë më shumë punë, apelojnë që trenjt të mos largohen nga Adheo dhe urojnë pushime të mira veçanërisht për mërgjimtarët. Po, kështu që bëjë apel të rinia, më së mëndonë që atë në apresi me lula, me kufira, me fore, së pa e gra punë së dhe atë janë jetë i kisi këtu. Merë, kërë kështë prasysh. Kështu që i shala vetisohën, punojnë edhe këto, ma mirë si këtu s'ka kërën tjetë në bërë. Për vitin rinë, 2023, i shala vetisohën rinia, i shuhën që ma mirë si vend lidja jo të s'ka kërën. Qytetet e fshatrat e Kosovës ndriqohen e dekorohen për Krishtlindje. Dhe në pritje të vitit të ri, banorët shpenzojnë kohën e tyre në ambiente të tilla me meqe familje. Urojnë e gëzojnë bashkë. Megjithatë, në vendin tonë ende nuk është krijuar tradita e pritjes së vitit të ri në mënyrë të organizuar në sheshet e qyteteve.